Ermal, përshëndes, çfarë detaje shkemi lidhur me dënimin e këtij qytetari për akte terroriste dhe thirrjet për akte terroriste? Bëhet fjalë në fakt për Gentian Çollakun, i cili është arrestuar në qytetin e Kavajës nga agjentët e antiterrorit. Bëhet fjalë për një hetim të nisur nga prokuria e posaçme prej vitit 2021, ndërsa gjykata ditën e sotme ka dënuar atë me 4 vite 8 muaj burg, por për shkak se ndaj tij është aplikuar gjykimi i shkurtuar në përfundim u dënua me 2 vite 8 muaj burg. Sipas hetimeve të prokurisë, Çollaku në përdorte disa profile Facebooku, bëhet fjalë për të paktën 15 rjetet të ndryshme me emra të ndryshme që në fund prokuria bëri të mundur të provonte se ishte pikërisht Çollaku ku ai bënte thirrje në mbështetje të luftës së ISIS dhe për këtë doli në konkluzion le themi prokuria posaçme se ai kryente thirrje për nxitje të urrëties. Për gjitha këto prokuria në përfundim të hetimeve dhe ditën e sotme i kërkoi gjykatës dënimin e tij me 4 vite 8 muaj burg, ndërsa gjykata për shkak të aplikimit të gjykimit të shkurtuar e dënoi atë me 2 vite 8 muaj heqelirie.